Unë jam vetëm në studio, sepse sot, si që edhe kemi thënë që në fillim të javës, të të kemi Jorgo Pullën. Nuk e kemi më në transmitim të drejt për drejt në lidhje me kamerë, por është në studio për të na rëfyer atë çka thon yjet për fundjavën. Jorgo, mi më gjesë. Mjesi, se gjitha. Mirë se erdhe edhe faleminderit që jemi bashkë edhe në këtë sezon të ri të ditës tonë të re. Kënaqësi, kënaqësi. Jorgo, le të flasim pak për horoskopin e fundjavës, por përpara se sa të fillojmë për horoskopin e fundjavës, do doja vetëm të pyetje të vogla. Kemi patur disa zhvillime të mëdha astrologjike për sa i përket hënës, kemi patur super hënë. Çfarë ka ndodhur këtë periudhë dhe çfarë na pret duke u nisur nga këtë ndodhim? Kemi pasur dhe ajo do na shoqëroi pothuajse deri në fund të dhjetorit me lajme, me gjëra të rëndësishme. Por dhe ndryshime, që kemi thënë që është në fillim të vitit, kemi thënë dhe në vazhdimësi në kohën që... Kemi akoma në vazhdim e ndryshimeve, do me thënë deri në fund... Po deri në fund të dhjetorit, sepse ndikimi i Uranit edhe mundësi që janë retrograd, ka duhet shkoj deri në janarë që ka të bëjnë në ndryshime dhe në vendime që mund të marim, më duhet jemi shumë të vëmëndshëm, në mundësi që na jepen duhet të shfrytëzojmë për të mirë. Po janë shumë gjëra, shumë ndikime, shumë ndryshime që do të kemi, si në Shqipëri dhe në diasporë, apo në vende të ndryshme të rang botëror. Kjo nuk mund të ndaloj, por neve nëse jemi të sigur për ato që ka duhet bëjmë, dhe jemi me këmë tokë, asgjë nuk do. Po që të njëzit e kanë pak si frikë, ose duke parë, po të shikojmë se në televizionet, apo në për rrjetet sociale, shkruaj, do të më thonë, a thua ati se janë të dërguar të Zotit edhe po japin, nuk kemi Zotit të arrisim të ekzotit, po neve jemi, flasim për pse përket shkencës në fushën astrologjisë dhe flasim për gjërat që ndodhin në pas planeteve. Por jo se të themi neve, po, do vinë të do fillojnë kjo, do bëhet ajo, do bëhet. E këto janë gjëra që nuk duhet të merrohen njerëzit, sepse janë friksuar, sepse sot është negativiteti më tepër se sa pozitiviteti. Ky është një problem shumë i madh, pra duhet të kuptojnë njerëzit, mos besojnë në gjëra që nuk kanë lidhje, mos besojnë sepse e thot njëri që vërtet do prishet këtu, do shemet atje, do filloj lufta, do bëj kjo, do bëj atë. Gjërat ato janë tjera gjëra që flasim, tjera gjëra duhet të jemi të kujdesshëm. Po të jemi të kujdesshëm, të thamash asgjë nuk do. Okej. Mirë, do të fillojmë më njëherë me shenjat? Po, fillojmë me shenjën e dashit. Këtë fundjavë, shenjën e dashit ka një ndikim pozitiv në fushën e biznesit, do të thua shonë, sepse ose për takime janë shumë pozitive, në 10.2 shumë i favorizuar në lidhje me disa takime shumë të rëndësishme që mund të ketë tani, dhe në lidhje me disa udhëtime të shkurtra, këtë do thotë ose ka një punë, o nisi punë të re, dhe çështjet ekonomike financiare duhet jetë në vëmendshëm. Në çështjet shpirtërore, në lidhjet që kanë të bëjnë dash luan ose dash britsjap është diçka ideale, sepse stabilizoj një njohje ose një lidhje. Është momenti shumë pozitiv dhe ideal. Vazhdimësia duket e mbarë. Vijojmë tek shenja e radhës, shenja e demit. Shenja e demit duket se tani ka një nervozizëm, në fakt, ka një të drejtë madhe, sepse përmarrën disa parave nuk e kanë marrë akoma. Mundohen bëjnë diçka, po nuk pa arrin dot, pra arsye të punës ose gjëra shumë të ngarkuar, sepse kur kemi, domethënë, një agjent të ngarkuar në fushën e punës të biznesit, mbarojmë këtë të fillojmë diçka të re ose gjëra të tjera, duhet jemi të vëmendshëm në nismat e reja, sepse në qoftë se nuk kemi të sigurt atë është problem, do të pasojmë kujdes në fushën e punës. Në çështjet që kanë të bëjnë me shpirtërore, janë pak në dilemë në fakt për një njohje që kanë bërë këto 3 muaj të verës, por ngaherë dashuri verore, i lëmë dhe dashuria verore, nuk vazhdojmë tek dimëroria dhe vazhdimësia. Por gjithsesi, lidhjet serioze dhe njohjet që kanë bënë në lidhje serioze është kohë e përshtatshme, sepse java që vjen ka dhe shumë gjëra benefite që na jepet mundësia në fushën e dashurisë të stabilizojmë lidhjen tonë ose një njohje të re mund ta kthejmë në lidhje serioze. Vijojmë të këshenje radhës, këshenje e komunikimit dhe rëndësive të veçanta që ka të bëjnë të shenjës e binjakve. Për binjakët, në fakt, ju të shenjës e binjakve keni pak në dilemë për një kontrat punë mund të lidhni pikërisht tani në këtë periudhë, por do të thoshe që ditën e mërkurit dhe nejte janë dy ditë shumë të mira, përse përket kontratave të rëndësishme, përse përket gjërave që do të bëjnë, mundësi që ju jepen tani e tutje, e kanë dhe që mundësi dhe disa udhëtime. Por ka një gëzim shumë të madhë, sepse marrë një dokument, e presin për shumë kohës, kjo mund tjetë pashaport, kjo mund tjetë kartë identiteti, kjo mund tjetë i diqka për jashtë dhe që janë diaspor, sepse komunikimi në lidhje me Mërkuri, që është planeti governatori tyre, me Afroditën që është governatori i demit, jep mundësi në takime të rëndësishme apo dokumentacione. Në fushën ekonomike financiare do të jenë shumë të vëmendshëm, sepse harxhojmë më tepër se ç'duhet, dhe kjo është pak problem.
dhe vazhdimësia duke të mbarë. Por tek binjaket as ka zbarohet çështja ekonomike, ana shpirtërore lidhet me akrep dhe me pesh, është pothuajse pozitive. Vijojmë tek shenja e radhës, tek shenja e palodhshme i them unë gjithmonë, sepse është gaforrja. Por gaforrat në fakt kanë gjëra të rëndësishme që mund të nisni ju. Shenja e gaforrës keni dy gjëra kryesore, ose ju që merreni me një tender, ose keni për të bërë një, për marrë një përsi për i punë të madhe mund ta bëjnë, për ju që jeni në mjekësi ose në vende të ndryshme, do bëni ndryshim pune, është momenti juaj dhe koha është ideale dhe favorizuese sepse kanë të gjithë mundësinë e tyre për të arritur qëllimit dhe do të kenë mundësi që të vazhdojmë më tej. Në çështje shpirtërore lidhet me dem dhe me akrep, duhet të jenë të vëmendshëm. Vijojmë tek shenja e radhës, janë luanët. Luanët kanë butësinë e ndryshimi mes asaj që duhet bërë dhe ajo që realizohet është pothuajse e njëjta. Sepse kur nisi një punë do ta realizosh se s'bën, s'kan ku të vënë. Vona po herët. Koha është tani për luanin. Duke pasur parasysh nga dita e hënë, deri ditën e mërkurë nuk do t'i lënë as minutë, sepse është koha më perfekte, ideale në zhvillimin e rrugës, në fushën e punës së karrierës, në lidhje me gjërat që do të bëjnë, por dhe mundësitë që kanë bënë tani në sepse kanë filluar. Po të vëmë re që është në marsin e kaluar dhe deri në marsin që po vjen, të 2023-shit, luanët do arrijnë majat nëse e kanë si piksynim, sepse po vunë piksynim, luanët janë si punë e gjahut, që luanët gjithmonë mund të jetë plot me gjahut, por do synojnë vetëm një vend. Dhe atje fokusohen. Pra luanët e kanë këtë gjë dhe do arrijnë qëllimet e tyre. Një problem i vogël që kanë pasur me peshk, duke se e rregullojnë pikërisht të javë. Shkëm të kshenjë radhës, që është virgjëresha. Për virgjëresha, të faktë, mund të themi shumë gjëra, por ka një nevriklëk tani këtë periudhë, një nevriklëk për arsye sepse duhet të shkojnë e tyre. Dhe kjo të qatë qarë, në që fanë dhe? Janë pak hani natë, por nuk e kuptonë, se nga njëra anë, ka një natë sepse nuk e kanë atë që duhet, nga anë atë jetë duhet që tjenë të mamë të ku duhet, edhe të mos diktohet se ka nevriklët në brëndësi. Po me gjitha të virgjëresha... Duhet të kamuflojnë. Po, logike, sepse duhet edhe të përfitojnë, por edhe nga anë tjetër, kërkojnë, janë në demonstratë. Në çështje që kanë të bëjnë në lidhje me vazhdimësinë ose në lidhje me marrin për shkakun këta që do të lëvizin ose marrin një provimi ose punën e tyre në rast në çështjet konkrete që kanë tani të periudhës për shumë e mirë, por gjithashtu keni edhe një ndikim shumë të mirë juve të shenjës së virgjëreshës në lidhje me një punë ose një takim që mund të bëheni sot apo pas nesër, është një periudhë shumë pozitive. Po mirë, do thoni ju pas nesër është e diel, si do të thoj, po të dielën bëhet sepse është ditë e diellit, është një periudhë mjaft e mirë për juve dhe mund të përfitoni jashtëmasa në këtë aspekt. Në çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore lidhet me shigjetar dhe binjak është diçka ideale dhe pozitive për juve të shenjës së virgjëreshës. Vijem të shenjë radhës, është peshorja. Për juve të peshorës të duket se është shumë rëndësishme, periudha tani që ata kanë bërë me dokumentacione, kanë bërë me pasurit palushme, kanë bërë, nëse do të shesin një pasurit palushme, është koha tani, është ideale, të kështë sepse është pozitiviteti dhe mundësi të reja që ta kanë, në lidhje me disa ndikime pune, ose një shtesë në biznes e kanë mundësin dhe mund të arrisin qëllimin. Në çështje që kanë bërë me anën shpirtërore, me luan, me ujor, është diçka ideale. Vijem të kshenjë radhës, që është akrepi. Pryvë të kësa shenjë duket se zbuloni një diçka të re në fushën e bizneset, ose një artikull të ri që do futni në biznesin tuaj, është koha dhe momenti shumë pozitiv, sepse edhe 2-3 ditë kemi ndikim shumë të mirë të hënës së re. Mos harrojmë sepse hënë e re është me fillime të reja. Duke pasur parasysh, kjo javë është java shumë e mbarë në lidhje me punën, në lidhje me karrierën, në lidhje me çështjet që keni për të bërë juve ose një udhëtim kudo që të shkoni, është momenti dhe koha ideale, perfekte në gjëra që do të bëni dhe mundësi të reja që do të jepen tani etutje. Çështje shpirtërore lidhet me peshk dhe me gafore, duke se është pozitive. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e shigjetarëve. Për shigjetarët, në fakt, mund të themi, shigjetarët nga jave kaluar, dhe tre jave që do vinë, ka një mundësi shumë të mirë në fushën ekonomike. Aska smarohet të kata, sepse mundësit në qështë e punë ose një diçka të rejtë, ata mund të fillojnë, është momenti tani, mund të zilin dhe si qështë dhe si problem, por që thashtu kanë dhe ndryshime të mëdha në anën e tyre. Është një moment tani që gjithdo gjithë që ata bëjnë, e për llogarisin, nuk bëjnë gabime, të kanë gentilesën, i kanë gjitha, janë pozitiv dhe si tipa, por nga duherë gabojnë, sepse një lënë një herë asë një lekë në gjepë,
se harxojnë më tepër siç duhet. Por gjithsesi, mundësitë dhe rëndësitë veçantëta kanë në momenti tani në fushën ekonomike, në anën shpirtërore lidhje që kanë bërë me dash dhe virgjëresh është ideale. Prandaj niseni, pse jo, që ta betisni të shkoni deri në altar, është momenti, është koha shumë pozitive për ta. Vjen të shenja e radhës janë briçapët. Për briçapët në fakt kanë mjaft për të thënë, mjaft për të dhënë në lidhje me anën shpirtërore, çështë ekonomike. Se kanë qenë këto 3 muaj, kanë qenë pak si cop-cop, fakt briçapët, sepse briçapët e mundohen të bëjnë shumë, ruajnë një ekuilibër, por ngadalë si mund të ruajë ekuilibër kur kërkon shumë, kërkohet shumë llogarira, shumë gjëra në pagesa, në gjëra të natyrës, por briçapët janë të sigurt në atë që do të bëjnë dhe e dinë shumë mirë ku do të shkojnë. Kështu që nuk e ka problemin tek ekonomia, por nëse ata nisin diçka ose kanë për të bërë një diçka të re tani, një blerje që është e mundur ta bëjnë, ta realizojnë, është mundësia dhe rëndësia e veçantë që kanë tani në këtë periudhë vjedhici i dytë, shenjë se briçapët është më shumë fat në këtë aspekt. Ana shpirtërore lidhet me dash, me peshore është idealja. Vijojmë tek shenja e radhës që është ujori. Ujorët në fakt janë këtë periudhë lëmë zotëroj. Lëmë zotëroj për dy arsye. Kanë arsyen e parë të punës së tyre, kanë bërë rizmetin këtu e një vit e gjysëm. Është momenti tani fillojnë të marrin veten e tyre, ta marrin veten e mirë shumë, deri në vazhdimësi të deri në prill maj të 2023-shit, kanë një mundësi shumë të mirë tani. Dhe mund të fillojnë të vënë piketat që sot, sepse themi le të sa më të thella dhe më të forta janë, mund të bajnë 100 kate. Po që në rar, atë s'ban as veten e vet. Është momenti tani që është diçka shumë e mirë dhe të propozitive për ta në fushën e punës, fushën e karrierës, në lidhje me çështje shpirtërore, do jeni pak të vëmendshëm lidhjet me Luan dhe me Akrep, sepse mund të kenë grindje dhe grindjet nuk i do asnjë as shejtani nuk i mbaj pse kur grinden asgjë nuk realizojnë. Por gjithsesi do të jenë të vëmendshëm sot edhe nesër. Shkojmë tek shenja e radhës së fundit që janë peshqit. Për peshqit në fakt është momenti tani që ata të zgjidhin mes asaj që duhet të bëjnë dhe mes asaj që nuk e arrin. Sepse shumë gjëra duhet të bëjmë ne, duhet t'i arrijmë, kemi dëshirën tonë, nga herë nuk bëjmë gjitha. Pra ne duhet atë që neve mund t'a bëjmë, ose, sepse jo gjithmonë për logaritë e dalin t'a ma, por nëse neve dim ku do të shkojmë dhe deri diku lozin gjëra, atëherë është momenti tani që neve nisim. Megjithëse peshqit e kanë këtë mundësi, sepse kanë shumë gjëra për të mbyllur, përse përket kësaj jave dhe nga javën e kaluar kanë ngelur pas, është momenti tani që ata të bëjnë, shikojnë çfarë do të bëjnë. Mos nisin gjëra të reja, po të nisin to që kanë, të mbyllin to që kanë, është më mirë për ata. Çështja shpirtërore lidhet me binjak dhe me shigjetar është idealja dhe nga një lidhje e thjeshtë mund të ketë lidhje serioze, se momentet janë tani dhe koha ka treguar që jeni më shumë fat në këtë aspekt. Ishin këto dy mëshinja për se përket kësaj fundjavës të javës. Dhe duket një fundjavë e mirë për të gjitha në vija të përgjithshme. Pastaj çdo gjë është individuale. Jorgo, të falenderoj shumë për parashikimin, të uroj një fundjavë të bukur dhe shihemi sërish të premten. Kënaqësi.